Miqtë dashur të privesim, i rikthyer sërish bashkë pas një bloku publicitare, unë shfrytëzoj rastin të falenderoj sponsorin ton Vala 4G. Vazhdojmë tutje me rubrikën e përhershme të emisionit prive, e vërtet e pavërtet. Se çka ka të vërtet për artistët tanë, e kuptojmë vetëm pas pak. Nora bashkëpunon me Erën, ky lajm është plotësisht i vërtet. Nuk bëhet fjalë për duet, por për një tjetër bashkëpunim. Kënga e re e Nora Istrefi, që supozohet se do të jetë një ndër hitet e para të 2016-s, është shkruajtur nga motra Era Istrefi. Kjo këngë, ende e patitull, është thuaj se afër finalizimit, vetëm se pritet që t'i realizohet edhe videoklipi. Se si do të duket dhe çfarë do të na sjell Nora kësaj radhe, mbetet të shihet. Anullohet për kohë të pacaktuar klipi i ri i Dafinës dhe Lumit? Kjo është e vërtet. Duket se Dafina Ziqirit dhe reperit Lumi B u ala ëmbël suksesi i këngës Rude Girl, pasi ata janë në proces të punës për një tjetër këngë të përbashkët. Sipas burimeve të emisionit ton, videoklipi i kësaj këngë ishte vendosur të realizohet në fund të vjetorit, por për shkak të mjegullës që mbretëronte ato ditë, Dafina Ziqiri, e cila gjendej në Zvicër, e pati të pamundur fluturimin. Gjithashtu, sipas Prive, kënga e re nuk do të jetë prodhemi Max Production. Gjirimet e klipit ende nuk dihet në çfarë periudhe janë shtyer. Modelja italiane, nëna e fëmijës të Gjon Karicës, ky lajm nuk është i vërtet. Në një edicion të emisionit Nin në Klan Kosova, Gjon Karica ndër të tjera pranoj të flasë edhe për jetën private. Ai ka pohuar se shumë shpejt do të bëhet baba, por ka mohuar të tregoj se kush është nëna e fëmijës. Me gjithat, disa media elektronike shkruajtën se ajo mund të jetë modelja italiane Mosele Simel, pasi edhe ishte parë në shoqërinë e artistit kosovar. Por pas hulumtimeve të Prive, delsa afërsia e tyre është vetëm shoqërore, pa ndonjë mundësi më të thellë.